Gjatë 6 muajve të parë të këtij viti, eksportet e prodhimeve tona bujqësore në drejtim të tregjeve të huaja kanë shënuar rritje, duke bërë që Ministria e Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave të njoftojë se ndikimi i embargos ruse nuk do të ndjehet në të ardhurat e fermerëve tanë. Ministri Edmond Panariti, nëpërmjet një deklarate përshtyp, i ka bërë një pasqyr prodhimit bujqësor në vend për pjesën e parë të këtij viti, duke theksuar se në shumë tregues sasit ishin më të mëdha se sa ato të të gjithë vitit të kaluar. Sa i përket eksporteve, aktualisht prodhimet tona bujqësore shkojnë në 20 vende të ndryshme të botës dhe krahasuar me vitin 2014, ato kanë shënuar rritje. Por rritjet e jashtëzakonshme kanë pasur eksportet bujqësore, për cilën ne mund të krenohemi sepse kemi praktikisht në disa qarqe dy fishim të eksporteve bujqësore dhe kjo është një rritje, por të kemi parasysh që ne jemi ndodhur dhe de facto jemi ende në efektin e embargos së prodhime bujqësore ndaj tregut rus, po kjo ka shkaktuar natyrisht edhe çrregullime në tregjet europiane, duke i kufizuar hapësirat. Megjithatë, eksportet tona janë rritur, harta eksporteve përfshin rreth 20 vende, to vende të Bashkimit Evropian, por dhe vende të rajonit, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu për shembull, lejoni të ndaj disa dëna përsa i përket eksporteve, vëllimit total të tyre për rrethin e lushnjës. Deri në fund të 6 mujorit, janë eksportuar 36.023 tonë produkte bujësore, kanë kaluar dogana tona dhe janë shpërndarë në tregjet rajonale dhe ata europiane, për kundrejt 18.900 tonë eksporte bujësore të një vitin më parë, për 6 mujor. Po kështu në berat, kemi 21.703 tonë eksporte bujësore në tërsi, për kundrejt 10.425 tonë eksporte bujësore të të njëjtës periudhe të një viti më parë. Rritje të ndjeshme të eksporteve kemi natyrisht edhe në veri, edhe në qarkun e Shkodrës, ku spikat rritja e ndjeshme e eksportit të bimëve mjekësore, kryesisht e sherebeles, ku kemi një kërcim të ndjeshëm krahasimisht me një vit më parë, kemi 2.300 tonë eksporte, kundrejt 1.180 tonë të një viti më parë, po kështu për sherebelen, ndërsa për bimet e tjera medicinale, kemi 700 tonë eksporte krahasuar me 295 tonë të një viti më parë.